Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Liderët e Ballkanit Perëndimorum mblodhën sot në Shkup për të diskutuar planin prej 6 miliardë eurosh për rritjen ekonomike të rajonit. Është fjala për konferencën Plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor dhe integrimi më i shpejt në BE. Në tryezën me liderët e Ballkanit Perëndimor, kryeministri Rama njoftoi zhvillimin e një samiti për Ukrainën në Tiranë, ku do të jetë i pranishëm vetë presidenti i Ukrainas, Volodymyr Zelensky. Rama u shpre kritik ndaj Bashkimit Evropian që sipas tij duhet të ishte më serioz në integrimin rajonal, po ashtu e vuri theksin te roli i Unionit si i vetmi institucion që në një tryezë mund të bëjë bashk liderët e Ballkanit Perëndimor. Në samit nuk u mbajt një deklaratë përbashkët e liderëve, ndërsa secili prej përfaqësuesve ka mbajtur qëndrimet e tyre të ndarë. Kryeministri i Kosovës theksoi se nuk mund të flitet për bashkëpunim kur fqinjet mes mallrave futin edhe armë, duke u referuar Serbisë. Liderëve të Ballkanit Perëndimor, James O'Brien, ju tha se asnjëherë nuk kanë qenë më afër antarësimit evropian, por ende kanë punë përpara. Këto deklarata ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin i bëri në nisje të konferencës. Plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor dhe integrimi i shpejtë në BE, që po mbahet në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Zyrtari amerikan i paralajmëroi udhëheqësit të rajonit se nuk do të kenë mundësi të pengojnë rrugtimin e njëri tjetrit, pasi nuk duhet të ekzistojnë çështje të pazgjidhura, e se kushdo që përpiqet të pengojë diçka do të përballet me ndëshkime. O'Brien tha se mbështet nismën e një tregu të lirë mes vendeve të rajonit, duke përmendur pengesat e deritanishme të bizneseve nga ndalesat e shumta kufitare. Sipas tij, plani i ri i BE-s dallon prej ofertave paraprake. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Avokati Berishës Sokol Mëngjesi ka mbërritur sot në gjykat për të ankimuar vendimin e SPAK për mos lejimin e pjesëmarrjes së ish kryeministrit në seancat plenare. Ky i fundit depozitoi një kërkesë për të marrë leje për të paraqitur në seanca. Në vendimin e tij, SPAK argumentonte se masa e sigurisë rreth në shtëpi e caktuar ndaj Berishës nënkupton edhe pamundësimin e ushtrimit të profesionit në këtë rast. Çështja e Fredi Belerit është bërë temë diskutimi në Bruksel gjatë takimit të 17 të Komisionit Parlamentar të Stabilizimit dhe Asociimit të BE Shqipëri. Kryetari i komitetit tha gjatë takimit se çështja e Belerit nuk është mes Shqipërisë e Greqisë, por është çështje evropiane. Ministri i Jashtëm Igli Hasani si përgjigje tha se kjo çështje i përket organeve të drejtësisë në Shqipëri dhe se koha kur gjykata trajtoheshin si përkatësi partiake ka përfunduar. Siç paralajmëroi në fundjavë Lulzim Basha, Partia Demokratike dorëzoi në kuvend amendamentin ku kërkon ndryshimin e buxhetit të shtetit për t'i dhënë 50 milionë euro ndihmë ushtarake Kosovës. Për të gjetur parat kërkohet shkurtimi i investimeve kapitale jo të domosdoshme për mbarvajtjen e ecurisë ekonomike të vendit, siç janë restaurime zyrash, mobilime, blerje automjete, shpenzime kapitale jo emergjente. Këshilltari Albin Kurti, të arbër Zaimi, ka përshëndetur amendamentin e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Zaimi e cilëson si mundësi bashkimi për partit këtë nismë dhe thot se nëse do të miratohet, do tjetë veprimi më strategjik që politika shqiptare mund të marë në vitin 2024. Top Albania Radio. Në mega operacionin kombëtar Tempulli 2, policia arrestoi 273 persona dhe goditi 7 grupe kriminale që shpërndanin lëndë narkotike. Operacioni ishte shtrirë në disa qytete të vendit me fokus goditjen e shpërndarjes së drogës pranë shkollave. Prokuroria ka lëshuar më shumë se 80 masa sigurie në Tiranë, mësohet se urdhër arresti janë lëshuar edhe në qytete të tjera. Në fshatin në Çarçov të Përmetit, një 25 vjeçar u dëmtua në këmbë nga rëshqitja e një mase shkëmbore mbi banesën e tij. I riu e pati të pamundur të lëvizte dhe u ndihmua nga shërbimet e policisë së zjarfikës e personeli shëndetësor, duke e nxjerr nga shtëpia që pësoi dëme të konsiderueshme. Shpëtohen dy turistë zviceran të cilët nga dje pasdite kishin mbetur të bllokuar në afërsitë të Sorokolit në malin e Korabit. Me marrjen e informacionit, policia e Dibrës dhe forca nga Tirana i ushuan në ndihmë pas lokalizimit, u transportuan me helikopter. Rreth 100 blegtorë u hodhën në protest duke bllokuar rrugën kombëtare Kardhiq-Delvin, të alarmuar se po falimentojnë, ata kërkuan që t'ju merren parasysh kërkesat tashmë shumë vjeçare mbi problematikën e sektorit e të lidhura me çmimet e produkteve blegtorale, mungesën e subvencioneve apo edhe kufizimin e kullotave. Lajme nga bota.
Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu hodhi poshtë kushtet e Hamasit për të dhënë fund luftës dhe për të liruar pengjet që do të përfshinin të rreqen e plotë të Izraelit dhe lënën e Hamasit në pushtet në Gaza. Gjithashtu është përsoj qëndrimin dhe një shteti të ardhshëm për palestinesët duke dalë kundër presidentit Amerikan Biden. Ka shkuar në 25.000 numri viktimave palestineze në Gaza në mbi 3 muaj luftë mes Izraelit dhe militantëve të Hamasit, ndërkohë ushtria izraelite publikoi një tjetër video që pretendon se ka zbuluar një tjetër rrje tunelesh në Gaza, e ku dyshohet se Hamasi mbante rreth 20 pengje. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kandidati republikan për president Ron DeSantis, i cili dikur konsiderohej si personi me shanset më të mira për të mundurish presidentin Trump, i dha fund fushatës në një tërheqje relativisht të hershme, e që nxjerr në pa pozitën e fuqishme brenda partisë të ish shefit të shtëpisë së bardhë. Sport. Në ndeshjen e Kupës së Kombeve të Afrikës mes Marokut dhe Republikës Demokratike të Kongos, që përfundoi në një sherr masiv, të rroqi vëmendjen më tepër sesa barazimi i rezultatit sportiv. Kapiteni i Kongos, i cili kishte marrë një karton të verdh, pati një përplasje të ashpër me trajnerin e Marokut në mes të kaosit. Lojtarët nga të dyja palët kanë ndërhyrë teksa kanë tentuar të qetësojnë situatën. Të tjerë janë bashkuar sherrit. Parashikimi i motit. Në orët në vim vendi ynë do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellë dhe me vranësira të pakta në juglindje në reljevet malore. Ka pranë të ngricave të forta përgjatë akseve rrugore. Temperaturat variojnë nga -7 deri në 16 gradë Celsius. Parashikimi i motit në Top Albania Radio u mundësua nga Daikin.